Dashur qytetare dhe qytetar shqiptar, e nderuar drejtues e seancës, të nderuar kolege dhe koleg deputet, të jem sot këtu para jush, para popullit shqiptar, e zgjedhur për të qenë e para mes të barabartëve në kuvendin e Shqipërisë, shtëpinë të gjithë shqiptarve, është një nder që nuk thuhet dot me fjalë. Prandaj edhe fjalët do t'i kursej sa të mundem sot, që kohën t'ja lëm sa më shumë punës në 4 vitet që po nisim së bashku. Për kushtimin ndaj Republikës, Kushtetutës dhe ligjit kanë qenë për herë detyrë për mua. Sot bëhem edhe një përgjegjësi shumë e lartë, më e lartë se çdo kisha menduar në jetë. Kjo përgjegjësi dhe ky përkushtim janë sot aleatët e mi në detyrën e kryetares kuvendit për të marrë sot një angazhim të fort, për të sigur, për të drejtuar punën tonë të përbashkët me debat dhe jo ngrindje, politik dhe jo retorik, bashkëpunim dhe jo ndarje e përçarje. Kam fatin që do të eci në një rrug të shtruar me seriozitet, pa ansi dhe kompetencë politike e institucionale nga paraardhësi im Zoti Gramoz Ruçi, të cilin dëshiroj ta falenderoj me zemër për punën dhe modelin që krijoi në jetën politike dhe në drejtimin e kuvendit të Shqipërisë. Zonja dhe zotërinj, ky kuvend është rezultati i votës lirë të qytetarëve shqiptarë në zgjedhjet e 25 prillit, që prodhuan një majorancë të qartë dhe formacione politike po aq të lexueshme në shprehjet vullnetit të grave të burrave të Republikës Shqipërisë. Por shifrat e faktet pozgjedhore, madje as përkatësia ime politike, nuk do t'jen as pak ylli i karvanit në detyrën që përgatitem të marrë përsipër. Kjo është pak, por e sigur. Për mua, shumicën nga pakica do t'a dallojnë vetëm numrat. Për nga hapësira, mundësit e kontributin në jetën parlamentare për zhvillimin e vendit dhe konsolidimin e demokracisë, të gjithë do të ndihen të barabartë. Bashku vendin duhet ta bëjmë një pasuri publike, jo një problem për publikun. Kuvendi duhet kthyer në shembullin e bashkëpunimit për të mirën e qytetarëve, për të mirën publike. Të mos kërkojmë thjesht përgjigje të majta apo të djathta, por përgjigje të drejta. Në këtë sallë dhe në këtë vend, armiku nuk jemi ne, të majtët apo të djathtët, socialistët apo demokratët. Ne jemi individ me pikpamje të ndryshme, shpesher dhe të kundërta, që debatojmë për të bërë të mundur që Shqipëria të fitojë mbi armiqtë e vërtet, për çarjen dhe urrëtitjen, pandeminë dhe traumat, varfërinë dhe korrupsionin. Ne duhet të japim qytetarëve, vajzave dhe djemve tan, modelin se si duhet jetë politika dhe shoqëria. Unë jam e bindur se nëse ne mbjellim sa do pak klimë pozitive në këtë sallë, ajo shumë fishohet sa herë shpërndahet shkallë pas shkallë tek qytetarët. Shqipëria ka nevojë për paqe politike dhe na takon ne, deputetëve të këtij kuvendi, që në emër të së ardhmes europiane të Shqipërisë të bëhemi lajmëtar të kësaj fryme. Jam e sigurt që forcës sime politike, edhe pse parti fituese në 3 palë zgjedhje radhazi, i takon sparit mos sillet si triumfatore, por mirënjohëse, e përulur dhe shërbyese e denjë për qytetarët, sepse ne besojmë fort që qeverisja është një mundësi për të shërbyer. Ashtu si partitë opozitare nuk duhet të ndihen as të humbura, as të dështuara. Përkundrazi, duhet ta llogarisim veten si kontributore në shtetin ton, për vendin ton, për qytetarët tan. Opozita është një mundësi për të kontrolluar shërbyesit publik, është një forcë e madhe, në mos më e madhja për të garantuar demokracinë që me kaq sakrifica Shqipëria e bëri 30 vjeç. Prandaj dua të theksoj se opozita do të ketë hapësira të plota për të kontribuar në qeverisje nëpërmjet kontrollit parlamentar shumicës. Nëse ju kolege e koleg të nderuar opozitar do të ndjeheni të penguar në ushtrimin e këtyre përgjegjësive demokratike, unë do të jem në krahun tuaj sa herë do të kërkoj e drejta, rregullore e kuvendit, ligji dhe demokracia funksionale. Se nuk mund pretendojmë se duam Shqipërinë nëse nuk duam dhe respektojmë njëri tjetrin. Ndeshmëria është kapitulli i parë në librin e madh të urtësisë, të jemi të ndershëm me njëri tjetrin, nëse duam të jemi të ndershëm me Shqipërinë. Shqipëria është në prag të mbajtjes tryezës parë ndër qeveritare.
Prandaj kjo do të jetë legjislatura e zhvillimit të negociatave dhe avancimit drejt familjes europiane. Kuvendi do të vazhdojë të kontribuojë për të garantuar legitimitetin demokratik procesit të integrimit dhe të mbikëqyrë qeverinë dhe institucionet e vendit në zbatim të plotë të gjithë rekomandimeve të Komisionit dhe Këshillit Europian, duke vlerësuar si prioritare luftën kundër korrupsionit, krimit organizuar, trafiqeve, mbrojtjen e pronës dhe respektimin e të drejtave të njerëzit. Unë do të mbështes maksimalisht Këshillin Kombëtar të Integrimit Europian dhe Komisionin Parlamentar të Integrimit Europian për të përmbushur me sukses detyrat e tyre në procesin e integrimit. Do të lobojmë me bindim që Ballkani Perëndimor të konsiderohet një problem më shumë, por një vlerë e shtuar e familjes europiane dhe kufit politik të Europës të avrohen me kufit kulturor e gjeografik të saj. Në luftën që ende vazhdon ndaj COVID-19, këtij armiku të padukshëm e të ndryshueshëm, Kuvendi do të mbështesë mbikëqyrë të gjitha përpjekjet e qeverisë, institucioneve, sektorit privat e grupeve të interesit për ruajtjen e shëndetit të njerëzve dhe të ekonomisë. Përfitoj nga rasti të përsërisë thirrjen për vaksinim, sipas kritereve që kanë rekomanduar ekspertët, si rruga kryesore për parandalimin dhe mbrojtjen. Pandemia na mësoi se rritja ekonomike duhet të jetë një ingredient i shëndetit të popullsisë dhe jo e kundërta. Prandaj përveç strategjisë dalse dhe rimëkëmbjes, Kuvendi do të plotësojë kuadrin ligjor të nevojshëm për ndërvarësit midis zhvillimit ekonomik, mirëqenies dhe shëndetit. Legjislatura që sapo nisim do të jetë legjislatura për mbylljes përfundimtare të pasojave të tërmetit të 26 nëntorit 2019. Kuvendi do të mbështesë dhe mbikëqyrë qeverinë për zbatimin e planit të rindërtimit, strehimin e të gjitha familjeve dhe kthimin plotësisht në normalitet. Në këtë kontekst, Kuvendi do të intensifikojë punën e nisur për rishikimin dhe plotësimin e kuadrit ligjor që rregullon marrëdhëniet me natyrën dhe mbrojtjen prej fatkeqësive natyrore, si tërmetet, përmbytjet dhe zjarret. Kuvendi do të vazhdojë mbështetjen e inkurajimin për avancimin e reformës në drejtësi, kompletimin e gjykatës kushtetuese dhe gjykatës lartë, si dhe vazhdimin e vettingut, që drejtësia të shndrohet në një sistem ndershëm, pavarur, funksional e profesional. Kuvendi dhe unë personalisht do të jemi të gatshëm të realizojmë çdo përmirësim ligjor që do të kërkohet apo propozohet nga institucionet e drejtësisë, partnerët ndërkombëtar, media, shoqëria civile dhe qytetarët, me qëllim që të përgjigjemi të gjitha prishmërive të qytetarëve shqiptar për drejtësi. Në Kuvendin në vijim të kuadrit ligjor të miratuar dhe punës nisur tashmë, do të vijojmë me përpjekjen për të krijuar mundësitë dhe infrastrukturën nevojshme që në zgjedhjet e ardhshme prestarët e diasporës shqiptare të kenë mundësinë të votojnë. Në këtë legjislaturë, në Kuvendin në qeveri ka më shumë deputete gra e vajza sesa në secilën prej legjislaturave të mëparshme. E vetmja gjë prej secilës nuk duhet shqetësohemi është rritja e fuqisë dhe pushtetit të grave dhe vajzave. Por gratë dhe vajzat e Shqipërisë do ndiheshin edhe më të përfaqësuara nëse shembullin e qeverisë dhe të Kuvendit do ta ndiqnin të gjitha institucionet. Prandaj Kuvendi do të vijojë të mbështesë, duke zhvilluar një kuadër ligjor favorizues me barazinë gjinore nëpërmes dy vektorëve. E para duke synuar barazinë gjinore në mënyrë kapilare në të gjithë shoqërinë, e dyta që barazia gjinore të arrihet jo vetëm bazuar në vullnetet politike, por e mbështetur në një kuadër ligjor solid, i cili të përfshijë të gjitha nivelet, sektorët dhe institucionet e shoqërisë. Por këtë ne nuk mund të arrijmë vetëm. Barazia gjinore nuk është një çështje vetëm e grave apo e lëvizjeve feministe, por është një çështje e kulturës dhe të gjithë shoqërisë. Kuvendi do të inkurajoj bashkëpunimin me partnerët strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, vendet fqinje, të gjithë botën e qytetëruar për fuqizuar më tej rolin e Shqipërisë si kontribuese e zhvillimit, progresit, demokracisë, paqes, stabilitetit, luftës kundër terrorizmit e ekstremizmit të dhunshëm, mbrojtjes prej ndryshimeve klimatike, sigurisë ushqimore, humbjeve në ekonomi, parandalimin e epidemive e tjerë. Ne do të intensifikojmë e shumëfishojmë kontaktet dhe zgjerojmë bashkëpunimin vëllazëror me Kuvendin e Kosovës, me qëllim që të rrisim dhe ndikimin e faktorit shqiptar në Ballkanin e hapur të shekullit 21, si pas parimi që sa më shumë të hapemi e ndërveprojmë, aq më shumë fuqizohemi e përfitojmë,
për të rritur ekonominë e investimet, gjithnjë sipas vizionit dhe me mbështetjen e partnerëve tan strategjik, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Shqipëria do të vijojë të jetë shembulli një vendi solidar mikpritës për njerëzit dhe komunitetet që rrezikohen e zhvendosen nga luftrat, konfliktet apo pjekjet e natyrave të ndryshme. Shërbimet të mëdha për paqen dhe lirinë të tjerëve e bën një vend të vogël nga territori e popullsia të madh për nga kontributet. Të dashur kolege e kolegë, un kam besim se në realizimin e këtyre qëllimeve kuvendi i Shqipërisë nuk do të jetë vetëm. Ne do të bashkëpunojmë ngushtë me shoqërinë civile, universitetet dhe komunitetet akademike me cilën në legjislaturën e kaluar ka filluar një farë përvoje dhe bashkëpunimi. Do të intensifikohet më tej kjo përvojë dhe ky bashkëpunim. Do të bashkëpunojmë pashtu me grupet e interesit, me median dhe ajo që është më rëndësishmja me qytetarët. Bashkë me ta do të hartojmë ligje dhe do të ushtrojmë të gjitha përgjegjësit e kuvendit të Shqipërisë. Ne kemi zgjedhur të marrim përgjegjësit për fëmijët tanë që të shkojnë në shkolla më të mira, me mësues të përgatitur e të përkushtuar, me diploma konkurruese e zhvilluese të personalitetit të trinjve, për prodhuesit vendas që me punën, tokën, sera dhe sipërmarrjet e tyre të prodhojnë e shesin produkte konkurruese, për pensionistët e të moshuarit që të gozojnë frytet e një jete plot kontribute e sakrifica, për mjekët, infermierët dhe mësuesit e Shqipërisë, për gjithë shqiptarët, këtu na dhe në diaspor. Me ligjet tona, ne do të krijojmë mundësi që secili të arrijë ndryshimin që ëndron. Një grua shqiptare, më e famshmja grua në botë, aq sa dhe Zoti e pranoi në shenjtërinë e vet, ka thënë: "E djeshmja iku, e nesërmja akoma s'ka ardhur. Kemi vetëm të sotmen. Letja fillojmë." Letja fillojmë pra dhe ne. Zoti e bekoft Shqipërinë dhe shqiptarët. Faleminderit.